Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri së bashku dhe në fakt pas një ore dhe emisionit Forum Sondazh, në cilën folëm për institucionin e tolerancës, institucion i rëndësishëm për çdo shoqëri civile, shoqëri të emancipuar, pse jo, dhe një institucion që shquan njërën shoqëri nga tjetra. Sa eficient është ky institucion, pa dyshim është dimension pasqyrë e emancipimit të çdo shoqërie. Në fakt sot do të flasim për një nga debatet më të nxehta të ditës. Një nga debatet të cilat pa dyshim kanë sjell refleksionet të shoqërisë në dimensione nga më të ndryshme, në grupe interesash nga më të ndryshme. Dhe përgjithsisht institucionin e tolerancës individi e ka kollaj ta shofi ndaj vetes. Ndërsa ndaj tjetrit është çike vështirë për ta perceptuar si duhet. Sjell në vëmendjen tuaj një novel të shkrimtarit të famshëm amerikan O. Henry, i cili flet për një ebre pas luftës dytë botërore, duke i treguar një amerikan të bardhë historinë, dramën, tragjedinë e tij. Dhe amerikani i bardhë, me lot në sy duke dëgjuar, dhe në momentin që në lokalin ku ishin dy protagonistët e O. Henry-t, hynë dy gra zezake, amerikani ngrihet i indignuar dhe i përzë. I përzë sepse zezaket atëherë nuk lejoheshin. Lokalet publike ishin të ndara, lokalet private dhe publike ishin të ndara për të bardhët dhe për të zinë. Autori me mjaft mjeshtri përshkruan zhgënjimin që personazhi i tij arrin të perceptoj. Dhe sigurisht historinë e tij e lën gjys kashi amerikanit të bardhë dhe të përlotur, i cili me të njëjtën mënyrë në një farë mënyrë imponoi bindjet e tij kashi dikujt që ishte krejt ndryshe. Dhe sot do të flasim për komunitetet e caktuar. Do të flasim për komunitetin gay në Shqipëri, të cilët kanë ardhur në vëmendjen tuaj për një ide të parashtruar, me sa duket me kujdes, për të testuar reagimin e shoqërisë shqiptare. Manifestimi me 17 maj ose jo i komunitetit gay në Shqipëri. Dhe kam kënaqësinë të bëj me dije që problematikat në shoqëritë e zhvilluara, në shoqërinë shqiptare nuk janë vetëm ato të komunitetit gay. Sot do të flasim dhe për një komunitet tjetër, i cili harohet, i cili padyshim ka pas shpinës së tij, përballë jetës së tij, ka të ardhme përballë një drame, përballë një tragjedie. Do të flasim dhe për fëmijët e ngunjuar. Ne do të sillim në vëmendjen tuaj në fakt e ndërpres prezantimin dhe kam kënaqësinë të u bëj me dije që këtë gjë për qasjen e sotme do ta bëj Ervin Karamuço, përfaqësuesi i avokatit popullit në Shqipëri dhe kolegu mentor Kikia, drejtuesi i Alternativës Civile por edhe kryeredaktor i Top Channel, i cili është një nga individët që është marrë gjatë me problematikën e ngujuar. Dhe avokati popullit tashmë po merret në veten e parë, pra institucioni Ervini përfaqëson institucionin e avokatit popullit, po merret në veten e parë me të drejtat dhe sigurisht me këtë debat të ndërtuar dhe ka dalur hapur në mbrojtje të komunitetit gay. Në fakt, do të dëshiroja sigurisht në konceptin institucional tuaj. Mbështetja që jepet këtij komuniteti është një instrument që vjen në mënyrë organike nga institucion, do të thotë që është vendimmarrje e Zotit Igli Totozani, i cili vendimmarrje e cila gjen mbështetjen e secilit prej jush, apo dhe brenda institucionit tuaj mund të ketë qëndrime të ndryshme. Shoqëria shqiptare po e vërteton që është paragjykuese. A ka fenomene të tilla brenda institucionit tuaj? Ju jeni një staf jo i vogël. Normalisht ma bëri një pyetje e nisë se zyrtare apo kalove në një format disi personal, opinioni është personal për gjithë secilin. Megjithatë ka një parim kryesor dhe themelor të qenit një administrator i mirë dhe një zyrtar i mirë. Paragjykimet janë vetëm për debate të caktuara, debate madje edhe kulturore, por për sa kohë flitet si përfaqësuesi një shteti, për këto raste paragjykimet kalojnë gjithmonë heshtje. Heshtje e cila respekton të drejtat e lirisë themelore të gjithë secilit. Nuk mundet dot që secili nga ne të bëjë sikur. Jo, ajo është një punë si gjithë tjerat. Duhet punuar, dhe këtu mund të them pa hezitim që është punuar me zëmër dhe me mëndje për ato pakica, që përfaqësojnë LGBT, por edhe për çdo person tjetër në Republikën e Shqipërisë, i cili mund të ketë gjëra akoma dhe më dramatike, se sa kufizimi i një manifestimi, apo se sa stigmatizimi në shoqërinë tonë. Dhe, sigurisht kjo është te kalosh një handicap, cili ne institucionet pa dyshim nuk ndërtohen nga asgjë, ndërtohen nga njerëzit. Njerëzit janë të ndryshëm,
fakti edhe komunitete ka të ndryshme, sigurisht duhet në përgëzuar që jetë e kaloni një ndikap të tilë. Në shoqërinë shqiptarë, pa dushim do kalojmë ke shqetësimi juaj parsor, po do doja një opinion tuaj, pra si vëzhgues, po themi profesionali zhvillimeve sociale, politike në Shqipëri, në raport me komunitetin gej në Shqipëri. Si gjykoni këtë reagimin deri emocional të një pjesët mirë të shoqërisë shqiptare, pastaj mund të kalojmë ke institucionet apo individët që përfaqësojnë institucionet. Absolutisht i qartë. Gjithë zhurma që u prodhua duhet të ndajmë pak, nuk u prodhua pas lançimit të faktit që në datën 17 maj, dita ndërkombëtare, komuniteti LGTB do të bëjë një parad, marshim, manifestim, nuk ka shumë rëndësi. Ata thanë thjesht do shkojmë diku, të vendosim një, prezantojmë një flamur si simbolin tonë. Pra nuk u prodhua gurguleja e madhe publike, mediatike, për shkak të këtij njoftimi. U prodhua pas një deklarate, e thënë kuturru, as zyrtare, por thjesht në hetje sipër nga një politikan krejtësisht periferik, por rastësisht me postë zyrtare, siç është zoti Ekrem Spahia. Dhe kjo deklaratë u morë dhe u botërkuz. Unë absolutisht... Kjo e që në të rastishme të bërin në tërkuz? Jo, absolutisht jo. Vetëm këte nuk ju e të rastishme. Bërin tërkuz të kësaj deklaratë, e cila për mua mund të ishte neglizhuar tërsisht, pasi nuk ishte një veprim i konsumuar, nuk ishte një veprim i thënë nga një person publik, nuk ishte një deklaratë bërë nga një politikan i cili nesër rrezikon të marrë pushtetin dhe ky nuk paralajmëroi që unë kur të marr pushtetin do t'ju heq këtë të drejtë, të drejtë, të drejtë. Ajo deklaratë u morë dhe u botë rëkuzë dhe për mua më shumë se sa kaq u shfrytëzua. U shfrytëzua nga vetë organizatat që tashmë përfaqësojnë këtë lloj interesa të këtij komuniteti. U shfrytëzua për të krijuar atë timeline. Dhe herë po mendoja, kush dëgjoja deklarata pa fund që vinin deri edhe nga Brukseli, po mendoja se ku në Shqipëri po jetojmë një regjim fashist, një shoqëri fashiste, por që nuk është absolutisht kështu. Një shoqëri konservatore jemi. Konservatore është tjetër gjë, fashiste është tjetër gjë. Duhet kemi parasysh që jo më larkë se sa, fqinjë ynë në veri të rajonit, Serbia, atje komuniteti gej paralajmëroi për të bërë një parad. Dhe organizatat e shoqërisë të grupuara në grupime ekstreme paralajmëruan që tubimi të mos mbahej sepse ata të përdorin dhunë, ashtu siç faktikisht kishin bërë një vit më parë. Dhe organizatat të tipit nazist apo të tipit ekstrem pa emër organizuan, u mobilizuan për t'i sulmuar dhe për t'i dhunuar. Dhe qeveria u detyrua të nxjerrë një urdhër për të mos e lejuar mbajtjen e këtij tubimi. Ai është një rast vërtet ekstrem. Por të mendosh çdo të kishte ndodhur në Shqipëri, po të kishte patur qoftë edhe një minimum grup njerëzish, 10 apo 15 persona që të dilnin një konferencë për shtyp, të dilnin qoftë makar edhe në rrugë me ca vizatime në me koka të rrujtur apo me shenja nga qafa siç janë ata, e dilnin të thonin që nëse komuniteti gej do dalin rrugë për manifestim, ne do t'i vrasim. Do kishim vënë gurgulen. Një reaksion të tillë pra, në rastin shqiptar nuk ka patur. Absolutisht pas një lloj reaksioni spontane, të cilat për mua kanë qenë emocionale. E gjithë gurguleja është bërë vetëm dhe vetëm me një frazë të Ekrem Spahis, e cila është thënë jo zyrtarisht, jo si zëvendës ministër dhe as sekretar partie. Është pyetur që çfarë mendon ti dhe shpreha ti ka qenë, e diun çfarë duan, ata duan një hu. Por kjo nuk është shkeli e të drejtave të njeriu. Kjo mund t'ju thënë në 10 mënyra edhe për mua si gazetar, edhe për komunitetin gazetarëve. Biles kanë qenë edhe shumë të ashpra që po të jem unë në pushtet, ju gazetarë fusë gjithë në burg. Dhe unë nuk mund t'a quaj këtë shkeli e të drejtave të njeriu. Unë i përkas ratës atyre njerëzve që kanë dhënë shumë dhe janë përkushtuar mbrojtjes së të drejtave të njeriu. Të gjitha grupeve qoftë në minorancë apo jo. Por, e gjithë zhurma, edhe njëherë përsëris, që u prodhua, kam përshtypjen se u shfrytëzua dhe ishte një rast i mirë për të bërë çështje, vetëm e vetëm për të trumbetuar që në Shqipëri jetohet
në një shoqëri vërtet të dhunshme. Unë kam bërë publikisht edhe një shkrim Kikia, që... për të kaluar ke pjesa e dytë e shkrimit, cila është e rëndësishme. Jo, padyshim, pa ne kemi aprovuar tashmë një ligj i cili parimisht është për të komplimentuar për antidiskriminimin. Por ne jemi të ndërgjeshëm që jemi një shoqëri në zhvillim. Kemi një demokraci në zhvillim dhe aprovimi dhe implementimi i ligjeve nuk është jo problematik. Jam absolutisht dakord që problemi ju nuk është ligji, është zbatimi i ligjit. Megjithatë, un kam bërë publikisht disa pyetje. Ja kam drejtuar edhe organizatave që mbrojnë interesat e këtyre njerëzve. Ju lutem, mund të na thoni në këtë vend kaq të tmerrshëm? Edhe një herë, askujt nuk i kishte rënë ndërmend deri në atë kohë se çfarë do të bëjnë shoqatat LGBT në 7 maj. Në vendi i fundit që bën një që ideohet një paradë e komunitetit gay në rajon, jo më gjë. Dhe jam i bindur që ata ta bëjnë paradën dhe nuk ka për të shqetësuar absolutisht askush, edhe sikur asnjë njeri të mos dali për të mbrojtur. Ishte e gjitha zhurmë qëllimshme. Dhe pyetjet e mia kanë qenë në këtë vendin ton, a është vrarë ndonjë njeri gjerë tani vetëm e vetëm sepse është homoseksual apo tjetër, a është pushuar nga puna në ndërmarrjen tuaj, në ndërmarrjen time, në ndërmarrjen institucionin tuaj, sepse ky njeri është me këto prirje seksuale, a është paguar keq në krahasim me të tjerët vetëm për këtë lloj prirje, a është ndaluar të futet në shkollë? Unë them që këta të drejtat i gëzojnë. Okej, shtrova si pyetje, avokati i popullit nuk më jep përgjigje. Duam të na respektoni të drejtat. Pyetja ime është, zotrit, cila drejtë është më e huaj? Mos thuaj një ëndër, unë do të dal si institucion. Ankesa të këtij lloji nga komuniteti LGBT. Realisht jam shumë interesuar të di në sa raste dhe në çfarë rastesh dhe çfarë të drejtash u janë shkelur këtyre njerëzve përveç të drejtës që ata të martohen me njëri tjetrin. Atëherë ka një histori gjatë që nuk fillon sot. Padyshim. Sidomos me këtë pakicë. Por ka qenë një histori shumë e dhunshme përpara. Duke filluar që nga viti 2002. Më duhet t'ju kujtoj që në vitin 2002 në Shqipëri ka ardhur për herë të parë komisioneri i drejtave të njerëzit të Këshillit të Evropës. Natkoh Gil Robles, spanjoll. Dhe të gjithë pritën me shumë kërshëri për shkak se ne ishim një institucion i ri natkoh. Dhe kërkonim një lloj orientimi, madje edhe ndërkombëtar, vite një personalitet i drejtave të njerëzit në Evropë, një institucion si Këshilli i Evropës që normalisht jep orientime goxha të mirëqëna edhe shumë të rëndësishme për drejtat e njerëzit, sidomos për një rajon si ne. Dhe diskutimi i tij, agjenda e tij kryesore ishte pse janë rrahur 4 persona të këtij komuniteti, kësaj pakice, mbrapa Partisë Socialiste dhe një luliste që sot është bërë një kishë ortodokse. U abidhëm, u shtangëm, normal. Edhe ne si zyrtar kishim pak, po, kishim investiguar nërko. Një kureshti që deri dikush edhe mund të zhgënjehej që, ore, çfarë presim ne edhe me çfarë merret ky, pse ram viktime një mentaliteti që prej kohësh ne nuk e kemi, asnjëherë nuk kemi munduar ta ndryshojmë. Megjithëse jemi institucion që duhet të promovojë mentalitete të reja. Nëse duam të bëjmë një Shqipëri evropiane. Do ta bëjmë këtu një herë në mendjen e njerëzve. Dhe të kthehem me zotin Kikia dhe ideja e tij më pëlqen shumë ajo që thotë, si u provokua, çfarë u bë. Jo, ajo ishte shumë e thjeshtë. Për te asaj që nga njerëz edhe mund të shfrytëzohen gjëra. Ata janë organizatë, njihen nga ligji. Vinë dhe kontaktojnë me zyrën e avokatit popullit. Mirëpritën si çdo organizatë tjetër. Mirëpritën për shkak edhe të atyre drejtave dhe lirive që mbrojnë dhe duan nga ata të manifestojnë. Janë të lirë ta bëjnë në një vend të lirë si ne. Dhe ditën e fundit që ata u paraqitën në institucionin ton, shpalosën një agjendë të cilën do ta organizojmë gjatë muajit maj. Një agjendë e cila me shumë qejf të madh, nuk e di se kush kërkoi ta krahasonte me parada, me janë praktika perëndimore të ndodhura, këto idera nuk janë në agjendën e tyre që ata dorëzuan zyrtarisht, mund të ishte edhe paradë, as diskutohet s'ka si para gjykimit. Ishte një festival. Dhe festivali kishte më shumë interesin për të dhënë të kuptojë universitetin. Po, për të dhënë të kuptojë gjithë qytetarët që ne jemi të ndryshëm nga njëri tjetri dhe profesojmë diversitete të caktuara. Dhe nuk mundet dot që askush të imponojë dikë tjetër për çfarë ai manifeston në bazë për zbatim të ligjeve dhe të lirive dhe të drejtave të vendit. Dhe po pyetjes së zotit Kikia në raport me ankesat të, po themi, të diskriminimit të këtyre individëve. Ja u thash këtë Ja dhe thash këtë, sepse në vazhdim ka pasur persona të identifikuar dhe që ajo është më e rëndësishmja, që shprehin identitetin dhe orientimin e tyre seksual. Madje
edhe në publik, të cilët kanë qenë objekt i vazhdueshëm i rrajve, thyerjeve, denigrimit, madje edhe nga institucionet shtetërore siç është policia e shtetit. Ka ndodhur këto në 2004, më pas, në 2005, në 2007, kanë ngjarje të arkivuara, depozituara pranë avokatit të popullit, të hetuara dhe të kërkuar madje edhe përgjegjësi penale për listat e cilët kanë kryer shkelje të tilla. Ka funksionuar ligji në këtë rast? Ka funksionuar ligji në këtë rast vetëm për masa disiplinore, pra asnjëherë nuk kemi parë që policët të marrin ndjekje penale dhe të jenë dënuar për këto veprime arbitrare që kanë kryer. Sigurisht që avokati i popullit në këtë rast ka qenë i fokusuar më tepër tek pasojat e një mentaliteti. Tashmë, me ardhen e një avokati të ri, ne kemi filluar të orientohemi kush është shkaku. Shkaku është të promovojmë liritë dhe të drejtat, diversitetin e këtyre, e këtij komuniteti, e kësaj pakice. A ishte pyetja që ishte edhe provokuese për të, unë për sa e lexoj, e kam lexuar situatën e ardhur në vëmendje të publikut, por edhe pasqyrimi që ka patur në media të huaja, përgjithsisht në gjithë analizën e ndodhive i referohen zotit Totozani. Si reaguesi i parë, pra avokatit popullit, po përmendim emrin e përveçëm, por institucionit, si reaguesi i parë ndaj deklaratës që zoti Kikia e definoi e përkuvizoi kuturu të zotit Ekrem Spahia, duke ju referuar një lloj nxitje urrejtje. Dhe sigurisht ka pas një deklarat të paktën në të gjitha agjensitë që unë kam lexuar në anglisht apo italisht, të zotit Totozani që do të ishte ai në kryet paradës për të ngrënë këtë hu, në sigurisht në shenjë simbolike dhe për të demonstruar, po themi, mbrojtjen që ky institucion do japi këtij komuniteti. Por a ishte kjo një strategji për të testuar opinionin publik shqiptar, nëse po tham që ligjet aplikohen, vinë të gatshme, adoptohen? Dhe nuk janë vetëm ligjet për diskriminimin, për fatkeq edhe më gjërë. Dhe a ishte kjo një testim ndaj shoqërisë e mirë menduar për të parë se deri ku shkon ligji dhe deri ku, në rastin konkret, është shoqëria shqiptare. Pra, ligji në këtë raport është më i avancuar se sa perceptimi dhe konceptet e përgjithshme të shoqërisë shqiptare. Apo ishte rastësishme gjithë kjo betejë mediatike, gjithë këto debate të ndërtuara nëpërmjet në distancë dhe barabartë. Ju them në analizë, atë nuk është se mund të absolutisht. Ju them, jo, un jam më shumë planin informues të gjërave, sepse kuptohet edhe nga vetë mediat më shumë kërkohet të fokusohen në çështjet e debateve, çfarë tha apo ky si i tha etj., duke kthyer këtë në një pjesë të një thashëtimnaje shumë të madhe. Por ajo që duhet të kuptoni është fakti që në agjendën e tyre të majit do të jenë pjesëmarrës në festival të gjithë ambasadorët akredituar në Shqipëri dhe institucionet e shtetit shqiptar. Një ndër të cilët, institucioni i pavarur dhe që ka detyrimin të mbrojë këto pakica është dhe avokati i popullit. Dhe avokati i popullit në takimin që pati me këta njerëz e pranoi me shumë kënaqësi ftesën e tyre për të marrë pjesë në një veprimtari të parë me shumë interes për emancipimin e shoqërisë, për promovimin e drejtave të lirisë dhe diversitetit të njerëzve. Në këtë kuadër ne kemi pasur një strategji shumë të madhe që avokati i popullit e ka shpalosur që në konkurimin e tij për të qenë një avokat i popullit i Shqipërisë. Çka qen? Mbrojtja e pakicave në Shqipëri. Grupet e marginalizuara. Nuk vim në një histori, nuk kërkojmë histori. I gjejmë ato nëpërmjet debateve të personave zyrtar, të cilët përfaqësojnë shtetin, nuk dalin si individ, nuk thonë që dalin si individ, por ne i marrim të mirë qenë këto si deklarata të bëra publike nga një zyrtar i shtetit qytetar. Dhe analizojmë çfarë ai përfaqëson, kush është konteksti dhe si mundet që të parandalojmë këto, që të mos jenë një krim i cili po ha gjithë pjesën e shëndosh të mendimit dhe gjykimit të administratës publike. Po fakti që ju me siguri përderisa po e mbështesni si institucion këto organizim, njini dhe historinë e komunitetit gay në rajon, mund t'i referoj me rajonin. Dhe faktikisht edhe më gjërë, ku ka rezultuar që vetë shteti ka reaguar negativisht kërshë këtyre organizive. Në rashtin shqiptar, mund kujtojmë të që kryeministri i vendit, Zoti Sali Berisha, deklaroi hapur garantimin e këtyre të drejtave. Ju referua të drejtave të njeriut dhe tha që manifestimi do realizohet dhe do ketë garancinë e shtetit. Kjo gjë nuk duhet të nënvizuar si një dimension në mënyrë krahasuese me rastin e Serbisë, me rastin e Moskës kur janë arrestuar dhe eurodeputet. Unë shpresoj dhe mendoj që ne jetojmë në një vend demokratik
ku edhe kryeministri është një zëdhënës i kushtetutës dhe i ligjeve, tipa. Kryeministri nuk kërë se u perceptua si kur e lejoj manifestimin. Absolutisht. Jo, garantoj. Kryeministri garantoj lirin për të zhvilluar manifestim si gjithë manifestimet e tjera. Dhe ju referua kushtetutës. Çdo lloj manifestimi në Shqipëri lejohet në bazë të një ligji për të bilë. Edhe në këtë rast, edhe pse do të mund të kishte kërcënimet saktuara, që mund të vinë nga ide obskurantiste, të ndalimit të shoqërisë, të ndrydhjes së saj etj. Këto i përkasin komplet një sistemi tjetër. Në rast se duam të ndryshojmë sistemin, të kufizojmë lidhjet e drejtat, hajde të kthehemi aty ku ishim. Të flasim për një sistem centralizuar, një sistem që komandon gjithçka në shoqëri dhe të mos lëm këta njerëz të manifestojnë. Sigurisht, po ne kemi të bëjmë me shtetin shqiptar. Tu flitet për një sistem, më fal, tu flitet për një sistem demokratik dhe sigurisht që kryeministri ka detyrimin e parë dhe e bëri shumë mirë. U vlerësua jashtëzakonisht shumë, jo vetëm nga institucioni, jo vetëm nga institucionet e tjera, por edhe nga ndërkombëtarët, që ky njeri ka marrë përsipër të garantojë çdo lloj pakice në Shqipëri, pa çka paragjykimeve që mund të ketë edhe brenda qeverisë. Po në raport me një pakicë shumë domethënë se për cilën ju keni shkruar publikisht. Doja të thoja dy fjalë, ndoshta për ta mbyllur këtë kapitull që unë jam absolutisht që gjithkush të jetoj jetën e tij në mënyrën e tij, siç e zgjedh ai patyshim. Dhe në këtë kuadër ky komunitet ka të gjitha të drejtat, kur i thon të perëndisë dhe të shtetit dhe të ligjit për ta ndërtuar jetën e tyre ashtu siç duan ata. Në këtë kontekst jam gati të luftoj për çdo lloj të drejtë të tyre. Por në fund fundit askush nuk ka të drejtë që mënyrën e tij jetesës t'ia imponoj pjesës tjetër të shoqërisë. Kam përshtypjen se mënyra se si po përshtjellohen të paktën këto javët e fundit ngjarjet nga kërkesa e drejtës duke se tu po kalojmë te ky lloj imponimi që po kjo mënyrë e jetesës është më mirë se sa jotja. Unë mund të them që puna jote është një punë e ndyrë, mënyra jote e jetesës është e shpifur, por ky është mendimi im. Dhe këtu nuk do të thotë që unë përshkel të drejtat tuaja. Unë mund të mendoj që ajo që ti bën është e neveritshme. Por kjo nuk do të thotë që unë përshkel të drejtat, sepse ti mund të mendosh të njëjtën gjë për mua. Por aq kohë sa unë nuk të pengoj që ti ta bësh jetën tënde siç do ti, kjo nuk do të thotë që unë nuk po të shkel të drejtat. Por në momentin kur unë do dua ta demonstroj me domosdoshmëri këtë që bëj, ta demonstroj përpara syve tuaj, të imponohem, tu pastaj kemi futemi një hulli tjetër. Që për të parë, se shoqëria, mënyra jetesës, etika dhe kodet morale të shoqërisë pronë kujt janë? Jam pronë e një pakice, e një shumice, apo e gjithë komunitetit, dhe për këtë gjë duhet që gjithë shoqëria vendosi vetë, se këtë do quaj pasuri morale dhe shpirtërore. Kështu që në këtë kuadër, unë kam frikë që nga tendenca jonë maksimale dhe shumë pozitive, për të respektuar, e përmenda pak më parë rastin e Serbisë për të treguar që ka është një fqinj po. Me traditë dhe me zhvillim më të madh se ajoni, dhe një paradë e gejve nuk u lejua, sepse organizatat e ekstremit paralajmëruan dhunë dhe shteti nuk qenë në gjendje të ndërpriste. Kjo është interpretim simplicist, se dhe ato edhe në rastin e Serbisë organizatat po ta shohësh holl nuk ishin se ishin të shkëputur nga fryma politike. Megjithatë, ambasadorët e Bashkimit Evropian nuk e penguan dot Beogradin dhe Serbinë. Po kjo është vërtet. Për të marrë statusin e vendit kandidat. Ndërsa ne na e tundin atë copën e letrës të 12 kritereve natë ditë para hundës së parasysh. Pra, sipas mendimit tuaj zoti Kikia, ju gjykoni që komuniteti ndërkombëtar, institucionet caktuara të shtetit janë më të prirur dhe më të kujdesshëm ka shik këtij komuniteti se komunitet se pakicave të tjera të ndryshme. Janë absolutisht letra juaj e hapur në fund mënyrë këtë. Letra ime e hapur donte të rritë vëmendjen për një komunitet e ta quaj, edhe pse nuk janë komunitet as pakic, por një target group. Një target group social i caktuar njerëzish, të cilët nuk duan të dalin në paradë, dhe jo sepse do të demonstrojnë një gjë jashtë natyrës së tyre, por sepse nuk dalin dot as në paradë, as në rrugë, as në shkollë, as në punë, dhe këta janë njerëzit e ngujuar, të cilët nuk e kanë marrë asnjëherë vëmendjen. Qoftë strukturave shtetërore, qoftë institucioneve pavarëse siç është avokati i popullit, dhe aq më pak të faktorit ndërkombëtar i cili duket se na bën edhe menun e të ngrënit dhe jo më gjërat e tjera. Dhe alarmi im që e kam ngritur
Në sa ka mundur, kanë përtitur në sa ka mundur ka qenë. Këtu janë një grup njerëzish, nuk ka rëndësi, 10, 100, 1000 apo 5000. Këta njerëz janë arrest shtëpie pa vendim gjykate. Edhe këtu nuk kemi thjesht shkelje të drejtash njeriu të një komuniteti, sepse unë nuk dua që ti të jetosh jetën tënde, por sepse këtyre njerëzve u është prerë jo mandat arresti në shtëpi, por është prerë mandati ekzekutimit. Pra kemi të bëjmë me formën më të dhunshme të shkeljes drejtave të njeriut, me formën më brutale të shkeljes drejtave të njeriut. Sigurisht me një dimension të mos funksionimit shtetit. Absolutisht, dhe është shumë më i rënd, është shumë e rënd arsyeja pse ata qëndrojnë të ngujuar, se sa arsyeja pse një komunitet i caktuar një lloj ngujimi e ka dhe edhe komuniteti për cilin po flasim. Unë po dua faktin që paragjykohen, unë po dua të kritikoj tashmë faktin që gjithë kjo vjen si jo thjesht mentalitet, po vjen nga mos funksionimi i shtetit, dhe kjo gjë duhet na alarmoj. Dhe nëse kemi kritere nga Bashkimi Evropian, një kriter përcakton edhe funksionimin e drejtësisë. Dhe ata njerëz janë të ngujuar sepse nuk funksionon drejtësia, nuk funksionon shteti. Dhe unë mendoj që ky realitet duhet në mënyrë absolute të marrë vëmendjen maksimale, të marrë vëmendjen ulëritse. Unë ndoshta mund të jem pak pasionant, por jam pasionant në këtë çështje. Shkak se je konvulsuar për 17 vjet që kam vizituar qindra familje, njerëzish të ngujuar, kam mbledhur pothuajse të gjithë malsinë e veriut, kam takuar fëmijë realisht të zverdhur nga mungesa e dritës së diellit. Kam takuar prindër që ishin gati të dilin nga shtëpia, të thoshin hasmit, më vrit mua tani vetëm fëmit të jenë të lirë. Kam dëgjuar histori të pabesueshme të nxjerrjes së fëmisë në kuti kartoni jashtë për ta çuar me skaf në Itali në moshën 8 vjeçare, vetëm për ta nxjerrë nga burgu, i shtëpisë. Dhe këto realitete kaq të tmerrshme, këto nuk kam marrë kaq shumë vëmendje. Edhe realisht po aq sa më vjen mirë si qytetar dhe aktivist i shoqërisë civile që ne kemi kaq shumë djeshmëri dhe u bë kaq shumë zhurm për deklaratën e Krems Pahis, nuk po merr kaq shumë ose më sakt vëmendje. Fare vëmendje ai realitet të cilin e kemi aty pas qafe, por populli ka shpreha që nuk kam më keq se sa kur mësohesh më të keqen. Dhe më sa duket na të keqe, duke qenë se kemi patur prej kohësh. Ne nuk duhet të mësojmë, kemi detyrën e mediat mos mësohemi më të keqen. Sa duket jemi mësuar. Tashmë një nga partnerët tan, në fakt është edhe më i vjetër se sa zoti Totozani këtë detyrë. Si e gjykoni, keni patur shqetësime në raport me se letra është e hapur dhe i është drejtuar prezencës diplomatike në Tiranë, qeverisë, domethënë kryeministit, presidentit, edhe avokatit popullit në raport me këtë komunitet të fëmijët ngujuar. Ju jeni marrë, ka patur vëmendjen e durë dhe ky shqetësim, pavarësisht numrit kufizuar, por sigurisht mungesës së shtetit, mungesës drejtësisë. Avokati i popullit, instrumenti që tenton, asiston vendosjen e drejtësisë. Kjo është një tragjedi shumë e madhe. Ta thuash kështu nuk ngjan në një shëdi së qarë, sepse e mësuar dëgjojmë tragedira shumë tjera nga më të ndryshme. Në rastin shqiptar. Por kjo është një plagë e hapur. Unë do të përmend një shprehje të një prokurori antimafias të Italisë, i cili thoshte në rast se ka një të ngujuar, ne jemi të gjithë ngujuar si shtet. Dhe shumë do të thonë se fakti që të premten avokati popullit në takimin e radhës, sepse zhvillon një herë në muaj takim në disa qytete, rastisi ishte Shkodra, hera e dytë që shkonte. Pasi firmosi një sërë marveshish me shoqërinë civile dhe në Shkodër, gati 20 ca shoqata, insistoje të shkonde në lagjen ku ka shumë të ngujuar. Është pritur, nuk është për të thënë, sepse nuk mund të thuhet pse u prit, po është pritur nga jashtëzakonisht shumë njerëz. Të këtij komuniteti, të këtij komuniteti, të ngujuar? Të këtij komuniteti. Dhe i kanë thënë, avokat, kjo nuk është detyrimisht çështje që mund zgjidhet nga ty. Fakti që ti ke ardhur këtu, do të thotë që këtu ka një njeri nga shteti i cili mendon dhe do të përçoj zërin e atyre që nuk flasin, që nuk kanë zë, si që janë këta fëmijë që kanë lindur dhe janë rritur brënda katër mureve.
Si shpedhin dhe mendojmë, kemi menduar disa lloj alternative për të propozuar. Është menduar një alternativë që këta persona të trajtohen si mbrojtë si status, të marrin statusin e mbrojtës dëshmitarëve. Mm-hmm. Pra të ndryshojë identitet, vend banim, dhe të largohen nga ai qytet, dhe të shkojnë po. Mirë po, edhe aty ekziston rreziku që këta mund të bien pre në vendin ku do të transferohen, që të sulmohen sërish, të kanosen ose dhe të vriten. Një tjetër alternativë do të ishte një marrëveshje me ambasadat huaja, me shtetet huaja për transferimin e tyre. Po edhe kjo është shumë e vështirë, varet nga statusi që kanë, rrezikshmëria që paraqesin, problemet që mund të ketë me hasmin ose me palën tjetër e kështu me radhë. Por këto alternativa mendohen dhe janë të momentit për shkak se një alternativë e madhe e zbatimit të ligjit ende duket shumë larg. Ja, nuk mund ta bëj vetëm avokati. Siç është ajo e mbrojtjes së jetës, e të drejtës së jetës këtyre personave. Është shumë e rëndësishme që në Shqipëri të fillojë të mendohet seriozisht, sepse është turbi dhe njolla jonë më e madhe. Jemi të gjithë të ngujuar për sa kohë qoftë edhe një fëmijë nuk shkon në shkollë, se pret gryka e pushkës jashtë derës. Ju ishit informuar për këtë takim të zotit Ozani me komunitetin? Të ngujuarve? Unë personalisht jam përpjekur edhe në shumë raste. Po s'mund ta ndjeki, më fal, s'mund ta ndjeki avokati bën ca lëvizje aq të shpejta sa media që mendon dhe shkruan nuk mund të ndjeki dot të gjitha lëvizjet. Jo sigurisht, bëjmë fjalë për një nga mediat më të eficiente, domethënë. Kam patur edhe me avokatin e popullit para zotit Otazani me zotin Mirë Dobjani. Qofsi gazetar, qoftë edhe si drejtues i organizatës, kam pas shumë kontakte dhe bashkëpunim. Dhe në shumë raste e kam tërhequr dhe jam bërë pjesë e disa takimeve që ka i vetë, ai ka ndërmarrë disa familje të ngujuara. Unë ka patur një lloj ndjeshmëria e institucionit të avokatit të popullit ndaj familjeve të ngujuara ka qenë. Pra, për të mund më thotin, është një traditë e gjetur që duhet të shuar më tej. Por, në shumicën e rasteve dhe në ato që ju po thoni, jemi duke përpjekur për gjetur zgjidhje e të themi personale, edhe pse mund të më bëhet fjalë për një familje, por bëhet fjalë për 50. Po shkaku ideja e transferimit të njerëzve nga qytetet. Nuk është eliminuar shkaku. Është diskutuar edhe me zotin Dobjani, por në fund fundit hoqën 50. Mas një viti do shtohen 20 të tjera prapë. Dhe unë them që duhet menduar seriozisht për të gjetur ilaçin e kurimit jo të rastit, por të problemit në tërësi. Shka. Dhe, për mua problemin në tërësi, organizata ime është duke punuar tashmë për një çështje të tillë me zotin. Nuk keni kaq vite që punon. Si e shikoni zgjidhjen? Jemi diskutuam shkurtimisht në aq kohë sa mundëm edhe sot për të ndërmarrë së shpejti një aktivitet të përbashkët në këtë drejtim për të drejtuar vetëm rrugëve ligjore. Në fund fundit kemi të bëjmë me një krim dhe s'kemi pse t'i kërkojmë askujt mëshirë për jetën e tjetrit. Dhe jeta e tjetrit nuk ka pse të varet as nga fqinjë dhe as nga dikush. Mos na bëhet si ligji për antidiskriminimin e megjithatë shoqëria jo, nuk sepse, është në nivel me ligjin. Sepse kjo nuk ka të bëjë me shoqëria. Tradita historike e shqiptarit ka një institucion të pajtimit të gjaqeve. Atëherë nuk duhet shfrytëzoj shteti edhe këtë instrument pa që dashësh? Institucioni i pajtimit në fund fundit është institucion jo ligjor. Po, padyshim është krijim i shoqërisë. Funksionon. Ashtu si demokratike. Dhe është fare mirë të funksionoj, sepse pajtimi njifet edhe në kodin e procedurës civile. Në kodin e punës. E kodin e punës, që qofse ne të dy kemi një mos marveshje, shkojmë dhe një polici, thot polici, a do e zhjithni vetë, më thonë, qofse tim ke 100.000 lek borgë, dhe pasaj bjena na kroqet me jabër, dhe të më betë në bëllet. Të ofron të azhjithës vetë, për edhe në gjyqë kur shkon, por, kur bëtë fjalë, për marjen e jetës, askush nuk ka të drejtë që shkoj, të kërkoj tjetrit, falja jetën ti. Edhe këtë thot, po bëtë zemër mirë, po ta falë jetën. Sepse, dhe këtu, ti ke shkelur ligjin, ti ke konsumuar nenin. Në sugjeroni dënimi me vdekje, dhe ai që ka marrë jetën, duhet të marrë jetën? Është një dënim më i ullët. Me nisë mën tonë, në vitin 99, është amenduar kodi penal, dhe janë shtuar dy nene të reja. Që janë? Dhe është neni 83A, që është produkti i ndërhyrjes që bëmë ne në kodin penal. Që kanosja për mbyllje në shtëpi, ngujimi, për arsye hakmarje dhe gjakmarje,
dënohet deri në 3 vjet burg dhe 1 milion lekë të reja gjobë. Jo. Kynen gjetani nuk është zbatuar as edhe një herë. Ne kemi për një vit e gjysmë punë, kemi dokumentuar në qarkun e Shkodrës të gjitha familjet e ngujuara në vitin 2010 deri në mes të 2011-s. Në fakt 2009 deri në mes 2010-s. Të gjithë familjet e ngujuara në qarkun e Shkodrës. Kemi dokumentuar, kemi shkelur fshat në fshat, lagje më lagje. Nuk është statistikë e bazuar duke pyetur parë në fshatit që sa familje janë këtu në fshati 15 të ikim. Keni verifikuar? Është biseduar shtëpi më shtëpi, rast pas rasti dhe çdo krye familjar ka firmosur për numrin e personave që janë ngujuar. Kanë dokumentuar numri fëmijëve, mosha, niveli arsimor, sepse si pasojë disa projekteve dytësore të drejtorisë arsimore ka nga ata që kanë marrë arsimim suplementar, qoftë sa për të mësuar, për të lexuar e shkruar. Dhe këtë statistikë, që ishte databaza e parë e prodhuar për këtë fenomen, në qarkun e Shkodrës ju dorëzu policisë, prokurorisë, pushtetit vendor. Pra ka, statistika e në tregonte për 94 fëmijë nga 470 persona gjithsej. Vetëm në këtë territor administrativ. Kjo është një fenomen përsa jam informuar vetëm në një zonë caktuar, nuk është se ka dhe jugu për shkak. Ka. E që transferohet në metropol për shkak të. Kjo është tjetër gjë që ka me përkufizimin, pastaj edhe me formulimin që mund të bëhet fenomenin gjakmarrjes. Tu po flasim për të ngujuar, po flasim për njerëz të cilët qëndrojnë të mbyllur në shtëpi dhe nuk dalin dot në punë, nuk shkojnë në shkollë, nuk dalin në rrugë, nuk jetojnë jetën e gjithë të tjerë, sepse ata janë të kërcënuar për të vrarë për shkak të gjakmarrjes. Dhe unë qëndroj brenda sepse më kërcënoni ju. Dhe dokumentin që ne prodhuam, ja dërguam shtetit për të thënë që ky njeriu këtu është duke konsumuar një vepër penale. Dhe problemi sot është që ati që ka nos, pra ky që konsumon nenin 84A, nuk i ka trokitur ende dhe sot e kësaj dite asnjë polic, oficer policisë gjyqësore të thotë. Pra ne i referohemi shtetit. Ju keni kërcënuar atë personin atje dhe keni konsumuar këtë ligj. Si pasoj e kësaj, pyrëm në burg për të provuar edhe ti. Sot e kësaj dite bëram në burg, bëram gjykatë, ndodh gjykata, pastaj për ta çuar atë. Sot e kësaj dite gjithkush jep të drejtë vetes që pas një vrasjeje i bie telefonit dhe thotë, "Të gjithë juve jeni gjak në familjen time." Bre. Po ju kaq kohë që merreni, domethënë e keni menduar në strategjinë tuaj problematikën e eliminimit të shkakut të kësaj situate, jo vetëm merresh me pasojat, me funksionimin formal të shtetit, por cila është strategjia e alternativës civile jemi në raport me këtë fenomen? Jemi në kushte fenomen. Kur fenomeni gjakmarjes ka psuar një metamorfoz gati 100% dhe i ka mbetur vetëm emri nga pa, ajo që ka qenë. Nga një fenomen që dikur përbënte bazën ligjore, përbënte kodin penal të mesjetës, sot i ka mbetur vetëm emri vetëm si pasoj e ngujimit. Sepse dikur gjakmarrja ishte mënyrë e të bëri drejtësi. Duke qenë se s'kishte shtet që të vendosë dënimin me vdekje, gjaku lahet me gjak, po vrave do vritesh, edhe kjo ishte historia. Sot burim apo shkak për gjakmarrje bëhen krimet nga më të ordinere. Pjesa dërmuese e vrasjeve janë rasteve që janë sot i mungesës së tolerancës, ë? Janë produkt i sakt i mungesës së tolerancës. Janë produkt në qoftë edhe për një metër tok, për një gar. Janë shumë gjërave. Për një domar, për një lop, për një ka njerëzit që vriten për një gërvishtë makine, njerëz që vriten për një pllën tok, njerëz që vriten se prishin pazarin e drogës, njerëz që vriten si pasojë mosmarrëveshje nga më të ndryshmet, por pas kësaj vrasje, që s'ka kërkund lidhje as me kanunin, as me traditën, as me zakonin, për është një vrasje kresisht ordinere, sepse ne jemi popull çakmak, pas kësaj vrasje fillon historia. Me një vrasje që vjen nga vjedhja e makinës, ngujohen 40 veta në shtëpi. Tu fillon historia nga makina, do vrasi kushuri, na kushuri, dhe vritë tjetërë, tu fillon deri në absurd. Tu ngre kokë, tu shpërthen fenomeni i quhet ngujim. Të tilla vrasje ndodhin edhe në Shqipërinë e Mesme, edhe në Jug. Ndryshimi është që në këto zona nuk merret njëri me farefisin e atij që ka bërë vrasjen. Dhe ky është ndryshimi, pra nuk ka të ngujuar. Problemi i gjithë tashmë qëndron tek ngujimi. Dhe ky është plaga, kjo është plaga e madhe. Ke marr feedback deri tash nga letra juaj e hapur, do të thotë nga avokati i popullit që sigurisht mund ta pyesim direkt. Erbinin, po keni marr sot? Keni firmosur një marrëveshje? Po, firmosur një marrëveshje ku në propozimin tonë ne përfshijm pikërisht si element kryesor gjakmarrjen,
dhe nga një bisedë shumë e shkurtur ram dakord për një takim së shpejti për të organizuar një për të ndërtuar të paktën një aksion në vazhdimësi të përbashkët. Pasi thashë edhe kjo nuk është një çështje që zgjidhet me një vendim qeverie. Tu duhet ndërtuar një aksion jetgjatë, afatgjatë për të shkuar drejt zgjidhjes. Për mendimin tim është absolutisht dhe vetëm ligjore. Si e shikoni këtë situatë në raport edhe me debatin e ndërtuar, padyshim kërkon vëmendje të shtetit, opinionit publik, të çdo individi, edhe ky komunitet, po e quajmë komunitet, ky grup njerëzish të caktuar, cilët vuajnë për shkak të mos funksionimit të shtetit, një nga shkaqet. Dhe si është në strategjinë e avokatit popullit, po themi subvencionimi, promovimi institucionit të tolerancës. Sepse e gjitha vjen për shkak të mungesës së këtij institucioni, sipas mendimit tim. Kam merak ti bëj fillimisht Jehon organizimit sotëm, eventit sotëm. Është një event që ndodh mbas 22 vjetësh në Shqipëri për të parë demokracinë shqiptare. Institucionet e shtetit krijojnë një front të përbashkët, në thonjë se një beslidhje me shoqërinë civile për çështjet më akute që nuk i përkasin politikës, i përkasin opinionit publik, njerëzve. Këtu, ky organizim jo më kotë filloi në fjalimin e avokatit popullit duke fokusuar të gjakmarin. Sepse në rast se do të kemi një hierarki të gjitha ngjarjeve dhe problemeve që na prekin çdo ditë drejtave të njerëzit, lirive themelore, padyshim që në krye të hierarkisë është drejta e jetës. Drejta e jetës ka gjithmonë lidhje drejt për drejtë me gjakmarin, me fenomenin e gjakmarisë, me të qenit i rrezikuar gjithkohon për jetën tënde, të fëmijëve tu. Avokati popullit arriti të personifikoj atë lloj takimi, atë lloj ndjeshmërie të madhe të të gjithë atyre personave të pranishëm, të shumë OJF-ve, me faktin se në rast se do të jemi të gjithë bashkë, gjërat mund të zgjidhen, gjërat, opinioni publik mund të prodhohet dhe mund të ketë presionin e dur nda çdo lloj institucioni. Kini parasysh diçka. Aty ka një ansambël shumë të madh problemesh, cilat përfaqësohen nga OJF, nga shoqëria civile. Unë ja thash që në fillim që ky ansambël normalisht përfaqëson atë hierarkinë. Gjakmarja ka një problem shumë të madh se çdo element tjetër, sepse ka infektuar shtetin vetë. Persona të veshur me pushtet sot mendojnë, perceptojnë, kanë konceptet të tyre të gabuara në kokë se çdo gjë mund të ketë dhe një zgjidhje shteti dhe një zgjidhje private. Pra të ketë një dualizëm. Për sa kohë këta njerëz që punojnë sot policë, që punojnë sot gjyqtar, prokuror, kanë mendimin që okay, me mua e zgjidhe, po zgjidhe edhe me atë tjetrin, do të thotë që ky dualizëm ka cënuar dhe ceduar rënd themelet e shtetit shqiptar. Kini parasysh ngjarje që janë rekordet tona, pa rekordet e çdo arkivi në institucionet shtetërore, ku policë kanë marrë armën dhe kanë vajtur, kanë kryer gjakmarrje vetë, oficerë të ushtrisë, deri diku ka pasur dhe një ish prokuror që e ka bërë këtë. Kjo do të thotë që këta njerëz nga njëra anë përfaqësojnë shtetin, ligjin, kushtetutën, nga ana tjetër përfaqësojnë momentet më obskurantiste të shoqërisë tonë. Dhe kjo është diçka e cila do të vërë alarmin. Pashtu, nuk mund të bëhet thjesht është një rreth vicioz, është një rreth vicioz dhe një spirale që ka futur brenda vetes, në ngujim edhe vetë shtetin. Ndaj edhe fjala e hapjes së avokatit ishte për gjakmarrjen, sepse po nuk dolëm nga ky rreth vicioz ne të parët, ne që duhet me dorë mos të krijojmë opinionin publik, jo të na i krijojnë të tjerë, atëherë nuk mund të do të ndryshojnë ata që na dëgjojnë mentalitetin, konceptet e tyre mbi situatën kaq alarmante se është gjakmarrje dhe mund të bëhet dhe nesër, se s'po ndajmë dot akoma kush çfarë gjakmarrje dhe çfarë është takmarrje. Kanuni mbahet vetëm si kanun në dorë, po është kopertinë dhe brenda është bosh. Interpretohet në interesa deri brenda mafioze. Ajo kopertinë që quhet kanun është bosh dhe çfarë përmban? Përmban interpretimet më subjektive të mundshme të çdo gjëje, që nga gërvishja e një makine deri tek shikimi i bashortës tënde në një dyqan. Për këtë u vran dy policë. Ajo që për këtë mund rritën dhe nesër. Ajo është absolutisht shumë e vërtetë. Jam duke monitoruar gjykatat në çdo rast që kanë bënë me krimin e gjakmarrjes. Dhe më larg se 2 ditë më parë, gjykata shpallet pafajshëm dy vëllezër të akuzuar
për rast vrasje për motive gjakmarrje. Sepse sipas gjykatës ne jemi në pritje të zbardhjes vendimit. Prokurori ishte i skandalizuar nga vendimi i gjykatës, pasi ishte një dosje krejtësisht e kopsitur nga ana juridike me prova dhe dëshmi, duke bazuar në deklarimet e vet të arrestuarve, të cilët kishin pohuar me krenari që më në fund e vendosën deri në familjes dhe e morën gjakun. Gjykata pranon faktin që krimin e ka bërë një nga vëllezërit e tjerë i cili ka vdekur në aksident rrugor. Dhe lirimi i këtyre dyve do të çojë në mënyrë të padiskutueshme në vrasjen e radhës. Sepse familja tjetër kushdo qoftë me çdo lloj mentaliteti nuk do ta pranojë që ti të bësh një krim dhe të marrësh të jetosh i lirë pas as në ndëshkimin. Prandaj unë kam gul që faji është i drejtësisë. Dhe përgjithësia jo vetëm e drejtësisë, infektimit të shtetit. Mua më alarmoi një javë më parë, në fakt ka qenë një rast që ndodhi një përplasje me storinjsh në ditën e 14 marsit në Elbasan dhe dikë e dhunojnë. E dhunojnë deri në përmasat një plagosje të rëndë. Përfundon në spital, një plak të rënda, ku qëndron një javë në reanimacion. Dhe mësoj që policia kështë mbyllur çështjen, nuk e kështë quar për hetimet më teshme. Me sepse, arsuetimin? Me arsuetimin, sepse personi i afali. Dhe policia ka pyetur nëse ti afal. Dhe personi tjetër ishte bërë presion që fale se përndryshe të kemi të lashe të tjera. Dhe o larmova dhe mora në telefon një nga drejtuesit e policisë, thash, policia nuk është pajtues gjaqesh. Nëse njëri është plagosur, shteti duhet vazhdoj ta konsideroj këtë një krim, dhe të vazhdoj hetimin për krimin që është bërë. Dhe nuk mundet që nesër, qoftë edhe për një vrasje, të dalit ti dhe thotë ja kanë falur, dhe atëherë policia duhet mbylli dosjet. Dhe sot e kësaj dite, neve na ka rastisur që drejtësia të mbylli dosje për një krim i cili ishte i pandërshkuar, dhe ka mbyllur dosjen sepse dy familje do pajtuan. Por nuk mundet një shtet të jetë shteti së drejtës kur vepron shteti mbi baza kanonore. Dy familjet mund të pajtohen me njëra tjetrën dhe mund të vazhdojnë jetën krejtësisht të qeta. Shteti duhet vazhdojë të çojë drejtësinë deri në fund, të ndëshkojë autorin e krimit. Nuk e di, kjo do ndillte një debat tjetër shumë më të gjatë dhe më të thellë, por për të kaluar po udhëro. Diçka duhet shtoja që në perceptimin tim jo si përfaqësues i institucionit avokatit popullit këtu, po si qytetar. Drejt. Janë dy veprime shumë të kundërshtueshme dhe me një kuptim klasik ku shteti ka falimentuar, sidomos në vendin tonë. Legalizimet? Absolutisht po. Por para tyre gjakmarrja. Pse gjakmarrja? Në momentin kur presidentet e Republikës, pavarësisht se kush kanë qenë, kanë dekoruar nismëtar të pajtimit gjaqeve. E para kanë pranuar fenomenin. E dyta kanë shprehur paftësinë e shtetit për ta bërë shteti këtë punë. Dhe e treta kanë glorifikuar diçka që në fund të fundit është falimenti i tyre. Pra, kanë krijuar disa lloj elementësh imagjinar të të cilat njerëzit duhet besojnë për të zgjidhur hallet e tyre dhe jo vetë atë ngërhinën e madhe. Nuk bëhet fjalë për element imagjinar, janë disa institucione. Element imagjinar sepse të organizuar në mënyrë empirike, por element imagjinar sepse edhe në ditët e sotme ne imagjinojmë sikur kemi disa persona të besueshëm që janë vërtet nismëtar të pajtimit gjaqeve, ndërkohë që sapo nisim të ndërmarrim iniciativa, qoftë në shkrimit të marrëveshjeve, për të marrë mendime nga ata, për të bashkëpunuar me ata, për të identifikuar personat, problematikat ku janë etj, siç i keni identifikuar edhe ju tek. Na ndodh që këta persona janë ndjekje penale. Për shkak se kanë akuzuar. Të akuzuar për çuarjen. E mirë, kjo prezumohet e pafaqshëm deri në vendim gjykate tash, është hapur një çështje. Pavarësisht akuzohet. Dhe me sa di unë akuzohet. Pra, akuzohet, kjo nuk do të thotë se është fajë. Ja, është penale dhe akuzohet. Kjo nuk do të thotë se është fajë. Por në momentin që këta akuzohen, ne nuk mund të ndërmarrim dot nisma të tilla, qoftë edhe me këta persona. Pavarësisht se fokusi jon, orientimi jon drejt për drejt nuk janë absolutisht këta, është shteti. Institucione shtetore. Po kur i referohemi shtetit, sigurisht i referohemi edhe individit. Se nuk mund të ngatrojmë pushtetet me shtetin. Shteti
jemi në mediat, shteti jeni ju institucioni pavarur, shteti është ai që na ndjek, shteti në një farë mënyrë është dhe një organizim jo qeveritar, i ndërtuar me emrin organizata e pajtimit gjaqeve, siç është alternativa civile. Ai është koncepti më i gjerë për shtetin, ndërkohë që shteti, siç e mendojmë ne, po shteti dhe shteti në ato lloj principesh dhe kufish. Ne ti bëjmë në korrelacion gjitha iniciativat e kontributit, element përbërës të shoqërisë që japim kontributin ton. Unë në një drejtim, po them shtet si njësi territoriale, po them shtet si njësi administrative. Unë kur kam parasysh, flas për institucionin, për gjegjes, për zbatimin e ligjit. Unë e ndihmoj shtetin duke prodhuar një studim. Unë e ndihmoj shtetin duke marrë një nismë ligjore, sepse kam potencialet në organizatën time sa të sill lëndë të parë për ta ndihmuar shtetin në zhvillimin e këtij hetimi, por unë nuk bëj dot hetim. Unë nuk arrestoj dot. Atëherë, kontributi im është në këtë drejtim. Kontributi i institucionit avokatit popullor në këtë drejtim, në fund fundit ekzekutuesi i veprimeve për zbatimin e ligjit është organet e drejtësisë. Nga pikpamja juridike, një jurist më formim. Nga pikpamja juridike, falja e një krimi të caktuar, a është justifikuar për mbylljen e çështjes? Po be. Vrasja? Jo, tash po flasim për institucionet e pajtimit ka të bëjë me një gjaqe. Dhe po diskutojmë për eliminimin ose jo të shkakut dhe jo të pasojave. Për vepra kryesore në kodin penal është vrasje për motive gjakmarrje. Dhe më pas ka, është futur dhe kanosja për këtë shkak, pra nga ana subjektive sigurisht. Por problemi qëndron këtu. Këtu janë vepra të cilat nuk është se mund të tërhiqen me një kërkesë të individit, sepse ndiqen kryesisht. Çfarë ndodh? Në rast se individi tërhiqet dhe pranon që okay, gjërat janë okay, edhe pse mund të ketë ndodhur diçka, një dëm shumë i madh, shëndetësor, të jetës së shumë rrap. Është shteti, prandaj quhen vepra që ndiqen kryesisht, sepse është shteti i interesuar jo të merret me çështjen drejtpërdrejt, sepse ato do merret patjetër, por të luftojë dhe fenomenin, sepse nuk janë cënuar vetëm marrëdhëniet e dy personave, por cënuar rendi juridik dhe kushtetues së përgjithësisë. Dhe këtë rend kush e mbron në Shqipëri në rastin konkret? Individet me dijen e tjetrit. Në rast se drejtësia nuk vepron në këtë rast, në rast se drejtësia nuk dëgjon se ç'ndodh, atëherë ne do të ruajmë njëri tjetrin. Okej, okay, unë ne nuk mund ta ezaurojmë të tërë problematikën e rastit shqiptar, e cila është shumë komplekse dhe e pasur me dramacitete, me kompleksitete, sigurisht, por ajo që është e rëndësishme për ta nxjerrë nga ideja e këtij emisioni, sigurisht në raport me komunitetin gay në Shqipëri dhe të drejtat e tij dhe respektimin e një pakice në këtë rast komuniteti gay, por sigurisht edhe me pakicat e tjera. Dhe sot sollëm në vëmendjen tuaj dhe rastin e fëmijëve të ngujuar, familjeve të ngujuara, nëpërmjet zotit Kikia, i cili ka vite që merret me këtë fenomen. Dhe padyshim sollëm në vëmendjen tuaj edhe vëmendjen që ka marrë dhe në të shkruar edhe sot të avokatit popullit. Por ajo që është e rëndësishme është historia që ju solla në fillim, është historia e kuptuarit të tjetrit, është historia e pranuarit të tjetrit. Sigurisht liria e tij mbaron aty ku fillon e juaja. Nga kjo mund të gjenden zgjidhjet. Dhe unë do isha edhe partizan i zgjidhjes dhe i elasticitetit të shtetit për të eliminuar shkakun që mos merremi vetëm me pasojat. Dhe në rastin e ngujimit, sigurisht kjo nuk mund të zaurohet këtu se mund të ndërtoj debat që tani edhe mos e mbyllim dot emisionin. Ju falenderoj që ishit me mua në këtë emision dhe folit me teleshikuesin dhe audiencën tonë. Sigurisht institucioni më i rëndësishëm është institucioni i tolerancës. Fillon nga ju, nga individi, në familje, shoqëri dhe më gjërë. Të tjerat zgjidhjet vinë më kollaj pas saj. Nga unë Artur Nura, miru pafshë. Miru pafshë.